Që të ndërhyjnë forca speciale të policisë rejneja ndaj deputetve. Shkruar nga Mero Baze. Ka dy rezultate pozitive të dukshme aksioneri opozitar. E para, është një aksion që ka ndarë popullin opozitar nga udhëheqja e opozitës dhe e dyta, ka ndarë opozitën e varur nga Berisha nga pjesa tjetër e opozitës. Ndarje e parë është dramatike për Berishën. Efekti pari i këtij aksioni është mosbindja civile e popullit opozitar ndaj Sali Berishës. Jo vetëm braktisja në ditën që thirrën mitingun, por qysh nga shpallja e këtij aksioni deri më sot, nuk kemi asnjë akt të mosbindjes civile nga qytetarët. Kemi vetëm dhunë jo civile nga 3 apo 4 deputetë të përshënduar të opozitës nga terrori se mos Sali Berisha nuk i fut ata në listë. Distancimi i popullit opozitar nga aksioni vetëquajtur opozitari i Sali Berishës, 3 javë pasi e ka shpallur atë publikisht, e vizatoi qartë atë aksion si një luftë e një grupi mercenar që kërkon të shërbej Berishës vetëm disa muaj derisa të sigurohen se do t'i fusin në listë. Pas kësaj keni për të parë përsëri 8 janarin e ardhshëm, ku do të kacafyten me njëri tjetrin dhe të gjithë bashkë kundër babait të Zenit. Ndarja e dytë ka ndodhur dhe brenda deputetëve të opozitës. Nga gjithë grupet opozitare po përfshi dhe grupin e Partisë Demokratike, madje edhe ata që janë formalisht me Berishën, 10 apo 15 deputet po përpiqen të jenë aktiv dhe të mbushin mendin Berishës se e meritojnë vendin në listë. Jan pak a shumë ata që u kthyen me vonesë nga Basha tek Berisha dhe duan të fitojnë kohën e humbur. Përveç flamurit që nuk ka ku të shkojë pa Berishën, se është në ngrada njësoj si ai, në një vend të madh perëndimor të tjerët nuk i bashkon fati me Berishën, por Berisha ka në dorë fatin e tyre politik dhe ata po bëjnë si ushtar besnik të tij. Partitë reja opozitare janë qartësi të distancuara nga aksioni Berishës dhe partitë parlamentare opozitare që janë aleancë me Partinë Demokratike. Janë të distancuara nga skena shalatane. Nga ana tjetër, ky aksion e gjen qeverinë dhe personalisht Edi Ramën në kohën e tij më të mirë, që në mes të aksionit të opozitar Brukseli i hap negociatat edhe për shkak të kësaj marrëzie dhe që gjithë kjo aty vetëm sa i krijon klim politike pozitive për shkak të kontrastit të qeverisë me dhunën e rrugës. Shpresa e vetme e Sali Berishës që përmes dhunës të shkojnë në ndonjë marrëveshje të re me Ramën është e vdekur, pasi nuk i duhet më Ramës për asgjë. Tamam, ati i duhen kështu, rrugve, me urë zjarri në dorë dhe në majtë të balkonit, si një tur me çoroditur që nuk ngjall shpresë as në brenda shtëpisë së Sali Berishës. Editoriali Koha Jonë.